Meditim i së shtunës. Ne që pam gjalljen e Krishtit. Sonte, më pushton mallëngjimi i babait tim, atij që më dha jetën dhe më rriti me mundin e tij. Iku para shumë kohësh për udhëtimin e qiellit. Një vështrim i fundit, një frymëmarrje e fundit dhe jeta e tij mbi tokë mbaroi. Më la pas mallëngjimin e tij. Por edhe misterin. Sigurisht besoj në ngjallje, besoj në jetën e përjetshme. Pres ngjalljen e të vdekurve dhe jetën e ardhshme të amëshuar. E mësova këtë që nga vitet fëminore. Por, dhe shpirti im shqetësohet edhe të i shikon e ndjen. Ekziston vazhdimi në jetën e shpirtit. Ekziston ngjallje për trupat. Ekziston përjetësia. Por atë që ndjej dhe mësoj, e haroj. Kjo e vërtet e besimit tim, ky realitet më largohet nëse nuk gjendet dikush që her pas here të ma kujtoj. Haroj ngjalljen dhe përjetësin, si që haroj edhe vetë vdekjen. Brenda në zhurmën e përditshme, brenda në rutinën, mendimi për vdekjen më ikën. Më nevojiten gjithmonë kujtimet. Dhe i kam. Vdekjen ma kujtojnë shpesh kortezhet e varrimit që kalojnë për para syve të mi. Kortezhet e heshtura, mbushur plot trishtim. Velit e zeza dhe lotë ngrota që drejtohen drejt varezave. Por, edhe ngjalljen ma kujton dhe ma thekson mesha e së diellës. Të gjitha në mesh na flasin për ngjalljen. Simbolet, lëvizjet, lutjet, të gjitha drejtohen rreth kësaj ngjarje të madhe. Përbëjnë të gjitha shprehje gëzimi dhe him të Zoti ynë i ngjallur. Mesha e së diellës më vendos në klimën e ngjalljes, të ngjalljes së Krishtit tim dhe të ngjalljes sime, të babait tim dhe gjithë njerëzve. Ne që pam ngjalljen e Krishtit, le t'i falemi të shenjtit Zotit Jesu, të vetmi të pamëkatshëm. Kryqit tënd po i falemi, o Krisht, dhe ngjalljen tënde të shenjtë himnojmë dhe lavdërojmë. Krishti zgjoj të vdekurit që në fillim nga të fjeturit. Ngjallja e Krishtit jep sigurinë dhe garancinë se do të ngjallen të gjithë dashurit tanë që u thirrën përkohësisht të flenë brenda në varrezën e varrit. Ashtu si ai doli triumfues brenda nga varri i errët, kështu dhe ata do të ngjallen dhe do të dalin nga varret për të jetuar pritësisht afër tij. Krishti u ngjall dhe të vdekurit i ngritin nga varri. I parin nga të vdekurit Krishti ynë, dhe do të ndjekin shumë, do të ndjekin të gjithë, edhe ata që unë dua dhe ma dhëngjej që të takoj. Kur edhe ku do të mundesha më mirë, të sjell në mendjen time fizionomin e babait tim se në mesh,
Në momentin që të gjitha i përbush gëzimi i ngjalljes dhe i lyen drita e varrit të zbrazët të shpëtimtarit ton, dhimbja e vdekjes lehtësohet në meshën e së diellës. Misteri largohet. Mendimi ynë dhe zemra jonë jetojnë sigurinë e ngjalljes dhe gëzimin e jetës së pafundme të qiellit. Nuk na mbetet më asnjë dyshim. Do të ngjallemi dhe të takojmë Zotin, që pranoi të kryqëzohet dhe të vdesi dhe të futet në varr për dashurinë tonë. Edhe me etrit tanë, nëna tona, vëllezrit tanë dhe me gjithë personat që në bashkon lidhe e dashurisë dhe shoqërisë këtu në tokë. Do të ishte shumë e dhimbshme të mungoj të dielën nga mesha, sepse nuk do të kisha asgjë në tokë që të më kujtoj ngjalljen dhe të më japi shamin e shpresës që të fshi lotët e dhimbjes dhe të ndarjes. Por, çdo të dielë ngjallet brenda meje shpresa. E jetoj, e gëzoj, Krishti im, sa e madhe është dhurata jote? Më dënjëson të prek varrin i të dhënës, nga i cili buron lajmi i gëzueshëm i ngjalljes. Nesër Zot, ngushëllimi i ëmbël dhe shpresa, do të vinë përsëri të ngrenë folen brenda meje. Të faleminderit. Dëgjuat, meditim i së shtunës.